Stafi Federatës Shqiptare të Futbollit, së bashku me dy futbollistë të ekipit kombëtar, kanë shpërndar ndihmë në Thuman për familjet e prekura nga tërmeti 26 shtatorit. Kjo fushat ndihme vjen në vijim të nismës së presidentit Armand Duka për ndërtimin e tre shtëpive të rënuara, nismë në të cilën janë përfshirë edhe ndihmë të ekipit kombëtar. Përfaqësues të institucionit që drejton futbollin në vend, Ndan Pako me ushqime dhe veshmbathje për banorët e Thumanës. Ndërkaq, portieri Alban Hoxha dhe mbrojtësi Lorenz Trashi dhuruan fanellat kombëtarit dhe topa për fëmijët. Dy futbollistët e Partizanit biseduan me TV Ili që kanë kaluar momente të tmerrshme, duke inkurajuar, ndërsa improvisuan edhe një ndeshje futbolli me vogulushët që janë strehuar në kampin në Fushkruj. Tërmeti me magnitud 6.4 që goditi disa qytete të Shqipërisë ka lënë shumë viktima, ndërsa ka shkatëruar qindra shtëpi dhe pallate. Zonat më të prekura janë Thumana dhe Durrësi. Për të ndihmuar sa më shumë familje të prekura nga tërmeti, futbollistët e kombëtarës kanë filluar një fushat për mbledhjen e fondeve për të dëmtuarit e kësaj fatkeqësie. Në rrjetet sociale, të gjithë lojtarët kanë shpërndarë thirrjen e tyre, ku të gjithë shqiptarët mund t'i japin kontribut.